Rastrekuar shikues të televizionit dielli në rubrikën e sotme të intervistave do të bashkëbisedoj me Ministrin e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Zotrim Shyqërim Ditëlyçi. Ministër, faleminderit që ndodh kohën për të bashkëbiseduar me ne. Për kohën sa keni filluar në këtë ministri, sa keni arritur të evidentoni problemet kryesore me të cilat ballafaqohen në vendin tonë? Faktikisht tani jemi në një fazë ku janë të identifikuar problemet me arsim, onë që nga ardhja jonë është dashë në periudhë që të mirë me konstatimin e gjendjes pavarësisht informacionet që ne kemi pasur për një gjendje ndoshta jo të kënaqshme të sistemit arsimor në Kosovë, problemet që ka arsimi në Kosovë. Gjithatë, me ardhjen tonë ndanshme është dashë të identifikojmë me saksi cilat janë ato sfida dhe ato probleme që na është dashë në periudhë të tre vjore që bjerë me konstatimi. Ta njemi me hapat konkret të drejt levizis mundësive për të ndryshuar gjendin në arsim. Aja që ka duhet temi në fillim se problemet që shkaktohen në një sistem arsimor kanë një dam a fatë gjatë dhe pashtu në momentu kër fillon e riparimi këtyre dam dhe të sësi pritët pasaj një a fatë gjatë me marë rezultatët. Kjo është dërsta ajo mangësia në pamundësia në marës rezultatët të meni hershëm, por e rëndësishme është problemet identifikohen saksisht dhe hapat konkret që të mirën për këto qeshtet të jenë hapat sigur drejt ditar me ndryshet e sistemi dhe arsimor në Kosovë. Ditët dhe shkuat në medje se gjendja momentale arsimit në Kosovë është e rëndë, mungon për kushtimi të urë, mungon rezultatet konkrete, dobësit e tjera. Konkretisht, prioritetet që keni caktuar në afatin më të shkurt kohor në pozitën e ministrit? Është faktike që në gjendje nuk është e mirë, në të ajpë me të në që nga momenti i parë, në rrës e përgjësis. Ta një hapat konkret, e para në jemi të e instalu një standart të ri të qasis në taj probleme dhe përgjësia që se cili nivel në sistemi arsimore ka, pa duke filluar nga ministri e drejtë në nivellin poshtë në nivellin lokal, sepse konsiderojmë që ka mungu një bashkëpunim i hallkave zinxhirore, duke pas parashtu se një pjesë të madhe të përgjegjësisë në veçanti të sistemit paraindiqësore kanë niveli lokal, ndërsa pjesa e ministrisë bëra politika dhe zbatimi i politikave është tek niveli ministror. Ne jemi të mbyllur një standard të bashkëpunimit, në mënyrë që bashkëpunimi të na sjellë rezultatet të kërkuara. Të kapat konkrete që janë identifikuar deri më tani, ne jemi në një fazë të analizës së modelit të sistemit para në rezultatë. Konsiderim që ka nevoj për një qartësi në model. Edhe për këta jemi duke diskutuar që të shohëm një formë të re të modelit që shohë klasa 1-5 edhe pashtu dhe klasa 6-9 në të qështje që ne jemi duke të rejtuar. Qështje tjetër që është identifikuar dhe që ka rezultu me problemet më dha. Ka qenë qështja e teksteve shkollore. Pra kemi pas fillimin e zbatimit të kurikulave të reja në tërë shkollat në Kosovë, ndërsa ka është vazhduar me tekstet e vjetra, ka pas një mas përputhje mes kurikulave dhe librave, tani me këtë problem ne i kemi adresu, është të bërë shpallja publike për tekstet e reja nga javë e kaluar, edhe do të fillon punimi i tekstet e reja, ne bazuara në kurikulat të tret aplikohen për gjitha nivellet. Dhe në vitin e arshëm, shkollor 2019-2020, do të sartohet me librat e reja. Në hapat e partë cilat janë ndërmarë, gjithsesi jemi në fazën e finalizimit edhe të modelit për fillimin e vlerësimit e mësimëve për diçka që ka qenë një model tani një kohë gjatë duke përpunuar dhe tani jemi në fazën finale dhe ne duhet të fillojmë. Këto janë hapat konkret, ndërsa ajo që unë konsideroj që duhet të ndrohet në qasje është vërtet një përgjegjësi që ne duhet ta marrim nga mësimdhënësi në klasë, që ta ketë një qasje këtë ndryshje në mësimdhënie dhe pastaj ty lehtësohet nxënësve në mësimdhënie. Kemi nevojë për praktika të reja. Kemi nevojë që mësimdhënësit tanë të kuptojnë që nuk janë vetëm të punësuar, por e kanë për te punësimet në një profesion të shenjtë, të cilat të i edukojnë të rinjë tanë dhe si kur më parë të rinjë tanë ka nevojë për një edukim, edukim shumë atë mirë dhe shumë në përputhje me standarde që sot Evropa për levit shumë shpejtë ne kemi me të mrapa. Nëse në këtë mënyrë kuptojmë dhe e kthejmë një temi një respekt të madhë si që ka qenë me parë të mësimdhënësit, një farë mënyrë ne doja dalë. Por këto janë disa gjëra që ne planifikojmë të lëvizëm këtë drejtim,
S'pari do të tentojmë që të bëjmë depolitizimin e drejtorëve të shkollave, që aktualisht nuk është në gjendje të mirë, dhe ne këtë do të kemi veprime konkrete. E para do të kërkojmë nga PSZ-ja që të hiqim gjithë drejtorët në që mos të jenë menaxher të shkollave në ditën e zgjedhjeve, që kusori që është një hap i parë pozitiv drejt eliminimit të politizimit të arsimit parauniversitar. Tutje do të gjejmë një formulë të re që do të bashkëbisedojmë edhe me mësimdhënësit dhe me prindrit për mënyrën e zgjedhjes së drejtorëve të shkollës. Pas të arrim këto dy gjëra që konsiderojmë të rëndësishme, atëherë do të zhvillojmë politika të reja që të japim përgjegjësi shtesë drejtorëve të shkollave në mënyrë që të menaxhojnë në mënyrë të pavarur shkollat dhe të fillojnë një lloj gare mes shkollave për suksesin e tyre. Pra, padyshim që do të vijnë shprehje edhe çështja e stimulimit të shkollave më të mira në shkollë, do të vijnë shprehje edhe e stimulimit nxënësve më të mirë në shkollë, pra thjesht me qëllimin e vetëm që të fillojë një lloj konkurrence dhe të kushtohet një rëndësi më të mirë, sepse deri më tani sikur nxënësit e mirë dhe kemi jo të mirë të jenë trajtuar njëjtë, dhe si përgjegjësit e shkollave që kanë pasur rezultate dhe përgjegjësit e shkollave që nuk kanë pasur rezultate janë trajtuar në mënyrën e njëjtë. Gjitha këto, pas të eliminojë do të shohme dhe rezultate tjera. Por ajo që ka e thashtë dhe fjodhem, nuk presim rezultatët e me një arshme. Edhe në legislaturat e kaluara kanë provuar që të mësimdhënësit të testojnë sigurinë dhe jo, por nuk kanë arritur. A do t'i pyesni ata, do të merrni mendimin para prak apo do të shkoni në formë të prerë që të gjithë mësimdhënësit të testohen për dijen e tyre? Ndoshta ka nevojë për një sqarim të vogël, nuk bëhet fjalë për testim. Pra është një model këtë ndryshe, është një model i vlerësimit të performancës e mësimdhënësit. Vlerësim performancës e ka kuptimin që duhet Vlerësimin e vënë drejtori apo i është i ndarë, është komponente përzier. 70% e vlerësimit performancës e bën vetë shkolla, pra drejtori dhe mund të caktohet në ndonjë përgjegjës tjetër brenda shkollës dhe 30% e performancës e matë inspektoriati i arsimit dhe bën në tërësi vlerësimin e një mësimdhënësi 100%, por nuk përfundon këto vlerësimi mësimdhënësit. Është edhe më tutje, sepse mësimdhënësit duhet të jenë të licencuar, përveç matës performancës kërkohet vazhdimi profesional që duhet të kenë trajnime shtesë në brenda periudhës 3 vjeçare, të themi për ta vazhduar licencën, përveç që duhet të kenë një performancë mirë edhe nga vlerësimi i brendshëm edhe nga vetë inspektorati, duhet i ketë edhe orë e profesionit të vazhduar, por që nëse një mësimdhënës dëshiron të ngritet në nivel, sepse tani lejohet që mësimdhënësit të kenë diferenca në kategorizim, pra mësimdhënës me licencën e parë dhe niveli i dytë që mund të ketë përtej orë të trajnimeve që parashihet, atëherë do të futet një farë lloj konkurrence dhe secili mësimdhënës tentoj që të arrit nivelin e vet, sepse edhe pagesat do të ndryshojnë në nivel. Pra thjesht është një gjithë profesionale që është e domosdoshme, duke marrë parasysh se teknikat e mësimdhënës ndryshojnë dhe gjithmonë janë të reja dhe ka obligim, secili profesion ka obligim që të ketë vlerësim performancë dhe trajnim të vazhduar, mos flasim për mësimdhënës që e kanë profesionin më transition dhe obligative, ata në çdo kohë duhet të përcjellin teknikat e reja. Ju keni programuar idenë një mësimdhënës një klasë. Kur do të fillojë të zbatuari kjo? Tani aktualisht ne jemi në fazën po thuaj finale të analizës, s'pari është bërë një diskutim publik po thuaj me gjithë mësimdhënësit në gjitha regionet, në vëmendje të ndërmjetë regionit Prishtinës. Dhe po ashtu është bërë një anketim diku mbet me 3000 respondent që është bërë po ashtu një vlerësim se si e presim dhe si e shohim në këtë profilizim. Edhe pas ti finalizojmë këtu të dhëna dhe këto informacione, një të kemi edhe një debat të ngusht me njerëzit më dhe këtë profesional për që e njohin arsimin, atër dhe të pasoj edhe vendimin. Aja që ka mund të themi dhere me tani, është mirë prit në shumicën e regioneve, dhe për diskutimeve të cilat janë bërë me diskutime që kanë dhe rezultatet të mira, ka pas edhe ide tjera të formës e profilizimit, pra ne kemi menduar një klasë në mësimdhënës, tani ka pas ide që shkohet si pas kurikulave, që nivelli parta këtë një mësimdhënës, nivelli dyta këtë një mësimdhënës, që edhe kjo ka që një ide interesante, ide që mund të kemi edhe ndarje horizontale dhe vertikale, por që konsideroj që kjo ndarje horizontale dhe vertikale kërkon një periudhë më të gjatë, jo tani është e pamundur tani sepse duhet edhe fakulteti edukimit përgatitet për një gjë tjetër.
Unë shpresoj që së paku në vitin e ri shkollor të fillojmë me këtë projekt, qoftë me nivelin e kurrikula ose qoftë me nivelin mësimdhënës në klasë, ose e fundit mund të jetë një pilotim i disa shkollave dhe të shohim si të një rezultatet. Por ne presim që ky veprim dhe ky model do të jetë model pozitiv dhe të ngjitë cilësinë në arsim, sepse ka shumë vende të zhvilluara që aplikojnë këtë model dhe kanë rezultate shumë të mira. Në veçanërisht, konsideroj që është shumë e përshtatshme për nivelin tonë të shkollimit, sepse kurrikulat e reja kërkojnë që në qendër të vëmendjes të jenë shkallëcitë e nxënësve, pra nxënësit fitojnë shkallëci, dhe mos të jetë vetëm libri si bazë e asaj që një mësimdhënës duhet ta përdorë në momentin e mësimdhënies. Kërkohet pra që mësimdhënësit të jetë përgatitur, përgatitur materiale shtesë, këto e kërkojnë kurrikula, dhe nga njerë sigur më sëmënën se tonë po hezitojnë ose kanë probleme në holumtime shtesë. Kur bëjmë një profilizim ose kur ndajmë në kategori si pas kurrikulave, temi jashtëjërsojmë punën një mësimdhënësi për të qenë më i përgatitur dhe për të pasur më lehtë mundësinë e holumtimit. Shtë kësaj edhe formën e trajnimit ta kemi shumë më të lehtë, sepse do të identifikojmë saksisht mësimdhënësit për nivel trajnimi dhe do të përcillet pastaj edhe trajnimi, se deri më tani ka pasur një numër të caktuar të trajnimeve, por asnjëherë nuk është marrë rezultate mbrapa se sa kanë ndikuar trajnimet që mësimdhënësit të përfitojnë nga këto trajnime, qoftë në teknika apo pedagogjika apo të shkallëcive të mësimdhënësit. Në vazhdimësi është për folur se arsimin Kosovë tha që nuk është gjurmu sa duhet. A mendoni se do të merë një model që ndrueshëm të arsimit qoftë në Shqipëri, qoftë në ajo ndikon? Me Shqipërinë vazhdimisht kemi bashkëpunim, në veçantë nga momenti kur kam marrë përgjegjësinë e Ministrisë së Arsimit. Kemi diskutuar shumë gjatë bashkë, jemi në një rrugë të mbarë për të parë se sa mund të inkorporojmë një sistem të përbashkët arsimor, që konsideroj që ja vlen të diskutohet në këtë drejtim, nuk mund të bëhet më njëherë, por ka shumë gjëra që hapa sa hapi ne mund të bëjmë një tajshëm. Themi është diskutuar forma e trajnimit të mësimanëve, ne konsiderojmë që shumë shpejt mund të dalë me një model të përbashkët të formës të trajnimit, pastaj gradualisht mund rritet të një kuprimi përbashkët të sistemit arsimor. Po ne po tentojmë që ta identifikojmë një sistem të qëndrueshëm arsimor në Kosovë, gjithmonë duke pasur parasysh rrethonat të cilat janë edhe në sistemin tonë arsimor. Kjo ka qenë edhe arsye e këtij modeli të cili është propozuar. Unë e sqaroj vetëm modelin klasa 1 dhe klasa 5, por ne jemi të ne ulim temën edhe për modelin klasa 6 dhe klasa 9, sepse në projektet tona të qeverisës në programin tonë ne planifikojmë një hapësirë të madhe të javën shkollor profesional. Dhe për të ardhur deri në shkolla profesionale ne duhet të identifikojmë mënyrën që nxënësit të rritojnë karrierë për shkolla profesionale. Edhe për gjetur këtë model është klasa 6 dhe klasa 9 që duhet ketë një vlerësim të vazhdueshëm të nxënësve, por që kontribut të madh duhet jetë edhe mësimdhënësi, duhet jetë edhe prindi. Normalisht nuk mund t'i lejmë anash edhe pedagogët dhe psikologët në këtë drejtim sepse na ndihmojnë mjaft shumë. Ajo ideja e këtij modeli të ri është në klasën e 9 të bëjmë një identifikim të ndarjes së nxënësve, kush do të jetë për gjimnaz dhe kush do të jetë për shkollë profesionale dhe pastaj gjimnazi mund të vazhdojë në universitet ndërsa shkolla profesionale ose në moshën 18 vjeçare do të jenë të shkaf për të gjetur në vend punën si pas tregut që kërkon, ose edhe mund të vazhdojnë shkollat të larta që mund të idhen karierë në qështë profesionale. Por kjo është aja që është pjesa e dytë, e që ne jemi në fazën fillesare të orientimit, jemi duke bashkëbisedu me Zvicrën, pra kemi pa modelin e Zvicrën, kemi qenë një delegacion e Zvicrën, e ka pa përsa afëmi se si funksionon këtë model, por normalisht që Zvicrën është me një sistem rësëmor shumë të avancuar dhe ne duhet të kemi parasysh këtë, në që ta thjeshtojmë sistemin në Kosovë, sepse është të pa mundë të përbalojmë sistemin që aktualisht e pas visra. Ju për na nuk do të ngutëm, jemi në ullim të cak që kur të vendosim për një model të një modeli që ndrushum dhe mësë këtë nevojë të jemi jemi një që tjetër dhe të ka qenë model ju i që luhë dhe të ndrushohet, sepse kërë pastaj vërtet të shakë të më shumë damë sistemi të arsimorë, sa që përmisën sistemi të arsimorë. Në fakt që nga pas lufta, sistemi arsimor ka kaluar nga eksperimenti në eksperiment, se cila parti që ka orën pushtet, ka orën me një vizion ose me një praktik tjetër të punës në arsim, gjë që ka ndikuar në mësim dhënje dhe mësim dhënje. Ju thoni që nuk do të ndodhë më kështu. Unë konsideroj që ne jemi të esjel një standart këtë tri, nështë dhe si parti social-demokrati që është njësma e ka esjel një frim këtë ndryshë edhe në qeveri që dhe në bashkëpunim.
Këtë po e them për arsye se ne vazhdimisht nuk po i bëjmë gjërat vetë. Po tentojmë që në vendimorin tonë të kemi një bashkëshëvërisi me gjithë aktorët, duke tras për tras me aktorët e arsimit, dhe besoj që kemi informacionin që ne kemi ngritë nivelin bashkëbisedimeve edhe në nivelin e qeverisë, kur po ftohen gjithë aktorët që njohin arsimin dhe për së cilin temë ne jemi të gatshëm të bashkëbisedojmë për ta gjetur një zgjidhje. E njëjta gjë është ndodhur edhe në parlamentin e Kosovës, ne tentojmë që të përfshijem sa herë flasim për temën e arsimit të jenë të gjithë përfshirë të gjejmë një modalitet përbashkët. Kjo do të ndodhe në modalitetin. Pra do të pajtohemi që të gjithë se kjo është e qëllimi. Dhe tutje nuk do të ketë problem pastaj të ndrojmë këto modele. Mendoj që kjo është forma më e mirë. Ne i kemi dhënë hapësirë dhe jemi të gatshëm të bashkëpunojmë në të gjithë nivelet e arsimit, që arsimi është i gjithëve, nuk është një parti politike. Dhe kjo është arsyeja se si ne kemi kanalizuar zgjedhjen e problemeve dhe konsiderojmë që është mënyra më e mirë që mos të ketë më përçarje në formën se si i qasim në arsimin në Kosovë. Një problem tjetër, si për nëzëmësit ashtu dhe për prinderit, është barra e rëndë dhe qantës. Si do të zgjidhët këtë problem? Po, kjo është një problem jo dhe i vogël, është një ankesë e vazhdueshme që ne e marrëm nga prinderit dhe nga nëzëmësit me shumë të drejtë. Vazhdimisht e kemi analizu se si të qasim këtë problemi. Gjaja e parë që ne kemi mendu si ministri ka qenë zgjidhja e problemit me mësimin tërditor, sepse mësimi tërditor do ishte ai që do ta rregullonte këtë çështje, pra mund të diskutojmë me fare çështja e ndërkesës me çantat tek fëmijët, sepse do të zhvillohej një mësim tërditor kur libra do të pesin shkollën, do të kemi parë nevojë që nxënësit të barë në shkollë shtëpi. Mirë, po për shkak të rrethana të mungesës së infrastrukturës së nevojshme për këtë modelin, do të kemi të pamundur të aplikojmë në territorin e Kosovës. Do të startohet në ato shkolla ku do të ketë mundësi ose ku plotësohen këta kushte për mësimin tërditor, po jo në të gjitha. Edhe kjo nuk na heq këtë problem që aktualisht është. Ne jemi duke diskutuar me kabinetin që ta gjejmë një formë dhe si mund të qasim që ta heqim këtë problem. Ndoshta një ndër idejt është ata që ka aplikuar Shqipëria që të ndajmë lanë për një semestër gjizvjetor të përdojnë një lanë ose dy lanë të përfundojnë tërsi dhe pastaj në gjithë me ditohen tjetër pjesa e lanëve që kanë betë, një që në zanë se mësë këtë nevojë të ketë gjitha libra e vete. Kjo është një formë që është duke diskutuar, por në shpresojmë që deri në fillimin e vitit të ri, shkollor do të gjejmë një model që do të jetë më i përshtatshëm, deri sa në krijojnë kushtet që ta kthejmë sistemin të rritor dhe pasaj këtë problem në një automatikë dhe të eliminohë. Po të thema njerë të tekstet e reja që ta që do të startojnë këtë vitë shkollor, vitin 2018-2019, në cilat landë është më shumë është keni para po të bëdë ndryshim, në cilat landë si more, histori, gjuhë, geografi, sepse në tekstet e historisë është ka shumë tema që është ngarkesë për nxënësin të ketë atë tema në tekst në cimorë, nuk ka histori të Kosovës ose histori të rajonit, por ka një histori të shikimit të kaluar. Atëra sa për sharin të shikuzve, nuk do të ketë libra të reja për këtë vetë, ma jo 2018-2019, do të ketë 2019-2020, sëpse në duhet një vitë që të punohet me libra të reja, është e pa mundë, është për një periud, pas jashtë me jorën e të kemi libra të mira, dhe kjo ka qenë arsye pëse është marrë kjo vendim nga këshilli i shkencori të tekste, dhe që vitin e arshëm në të aplikojmë libra të reja. Kër flasëm për tekste të reja, flasëm për gjitha tekste. Pra nga klasa një, vëtëm që janë ndonë në dy grupe, e kemi grupin e parë që është 0-2-10-6-10, dhe grupi parë si pas kurikuleve, të cilët është shpallë në konkurse dhe do të tërzohen dhe kundej në fundin e të tëtorit materialet dhe tërzohen. Ndërsa, pjesa e dytë, ku ben pjesë në të 3-7-11, atër do të fillohet me dikun në korek do të hapë publik konkursi për të dorëzuar dorëshkimit dhe në janar të vitit të arshëm. Dhe pas taj i mbetet ekspertve për të vlerësuar këto dëshkime. Atë që ka ime ne duke bërë, është bërë një politike mirë e hartuar me leqë, pra kemi udhëzime administrative, ku përcaktohen edhe rregullat e dëshkime që do të tërzohen, por edhe recenzente që do të alumirohen në presohen. Pra ne do t'i kemërojme recenzente që këta recenzente të kemë rolin në kësh për të vlerësuar një dorëshkim të një libre dhe për të pranuar ose për mos më të pranuar, mënyrë që këto libra pastaj këto tekste shkollore të aplikohen si tekste për nivelet nga 1 deri në nivelin 12.
Konsideroj që ka nevojë gjitha libet të ndrohen, se e thamë në fillim, libet nuk kanë qenë në përpëshmeri me kurikulat, dhe tani një farë mënyrë ne kemi rrugën e trasuar, sepse në të regojnë kurikulat se qka duhet të përmbajnë tekstet, vetëm që tekstet duhet të jenë tekstet e mira, punuara, si që duhet dhe jo me gabime, s'ka qenë e kaluar ka pas, kemi marrë shumë ankesa, qoftë gabime teknike që mund të eliminohen, por ka pas edhe gabime materiale, pra gabime profesionale që në fakt nuk duhet të pranohen në një libër konvencion dhe të ndonë të merë shkatsit e duhura për jetën e tij ose edhe për karierën e tij. Ne konsideroj që rezistenta të tarim rolin profesor, sepse ne në udhëzimet pësative do të vendosëm përgjësi të lartë për këta rezistent dhe për gjithë ata të cilët janë aktuar në bërë në tekstat të reja. Tu konsideroj që javlin të peksojmë ligjin e ri për tekste, ne jemi në fazën e draftimit të ligjit të ri, edhe në ligjin e ri ne planifikojmë të futëm edhe librin alternativ, pra libra alternativ që mund të jetë kuadrej të së cila shtepi botuese të konkuroj me librat e veta, që ne do të japëm hapësirë shtepive botuese ndërkombëtare që janë të njohura në botë për prodhimin e librave cilësorë, tani Shqipëria më vetëm është duke i përdorur pjesën e librave të shkencave natyrore, dhe ne me këtë mundësi do t'i ofrojmë shtëpitë për duze që dhe në Kosovë t'i aplikojmë gjithë të tjë. Minister, ku që ndërë mërësia për edukimin e universitetit dhe privatit? Ne kemi pas në pikën programore tonën që do t'i rishurtojmë universitetet publike, sepse nga e që është vrejtën në teren ka pas në pikëpytit e qëndryshmërisë dhe të funksionimit të universitetet, të bazuar në atë që ka kërkohet me leqë pa kemi në mësë përputi. Dhe kjo ka qenë e nëvajshme e natërshme që ne t'i shikojmë të universitetet, gjithmonë me qëllimin e vetëm që cilësia në arsimin latje dhe nivellin e duke. Edhe kjo është duke ndodhur, ne tani po thojmë, kemi finalizuar raportin, të mi jemi duke shikuar se sa rezultate në ka sjellë për nga grupi profesional që është formuar për vlerësimin e universiteteve, për është përfshi edhe rasi e Austrisë në këtë rast. Kjo ka qenë edhe arsye pse jemi vonu me raport, sepse kemi mëllu shumë herët të mbyllum për pas kërkesës që rasi ka qenë një vëlletari me në ndimun për procesë është futë. Dhe do të shumë, a ka nevoj që të kemi reduktime, apo ka nevoj një qasje të rejtë i profilizimit të universiteteve, për të është pa pranuar që sot në të universitetet publike dominojnë temi fakulteti ekonomik, fakulteti juridik, a kemi shumë profesionet tjera të cilat kemi mungesë në mëdha në Kosovë. Pra spakun në këto universitetet publike, ne duhet të ndojmë edhe në kolegjit të gata, që një farloj orientimit që abem në karierë të rinjëve tanë që mos studiojnë dhe qka që nuk mund të gjenë vendet pune, por të studiojnë atë qka e kërkon në tregu, e mos flasëm pra për universitetet publike që shumë ai letë të orientojmë ose të profilizojmë. Pra një ndryshim do të ndodhë dhe ndryshimit të jetë aje cili do të kontribojnë në cilësien e arsimit lartë dhe përveç cilësisë, konsideroj që do të jetë edhe orientimi të rive ta në karierë. Për fund të intervistës, cila është porosia për cilëmbancit Kosovë, porosia e mërë? Unë konsideroj që e kam atë porosin e thjeshtë se vazhdimisht, por me një dhe me thonjë të mëdha, se cili mësimbancit Kosovë duhet të njëtë përgjes, nuk është të punësuar, vetëm i punësuar. Pra ka një profesion që ka zhjith me vetëshirë dhe ka profesion të shenjë për edukimin e të rive. Në momentin kërë se cilin mësimbancit këtë formë, e shep punën që e bën, atëherë konsideroj që ne duhet kemi një edukim ndryshe të përgjithshëm. Faleminderit për kohën, suksese të arritura në detyrën tuaj. Është një mësim, faleminderit shumë. Të respektuar shikues, ishte kjo intervista e zhvilluar me Ministrin e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Sofia Shiçëri Tiçi. Mirë të takoshim në intervista të tjera.